rinë zvërtetës në sondaje Elion Veliaj i del që çështja e inceneratorve e ka masakruar. Dhe është problem. Dhe ka shumë problem. Dhe normalisht edhe në perceptimin publik, po të pyesim dhe publikun. Çfarë dhe ka kjo me inceneratorët? Po sepse i vetmi njëri që ja ka qerë maskën ke inceneratorit për rinë zvërtetës. Ju thatë që kjo vjen nga inceneratorët, kjo apo gjesti? Po patjetër, sepse është e gjitha në komplet. Në studio më keni thënë para 3 javësh ose 4 javësh që dhe këtë e bëjnë njerëzit e inceneratorëve. Po patjetër, ata janë. Po ata janë. Si. Sepse ja t'ju a themu çfarë ndodh. Çështja e inceneratorëve vazhdojmë presionin që unë i bëj drejtësisë, nuk i them merr arresto njerëz. Ato le ta mbajnë vetë ato për gjegjësinë për tyre. Presioni që unë i bëj sot drejtësisë shqiptare dhe SPAK-ut është ndalimi i pagesave. Ndalimi i pagesave vetëm nga Bashkia e Tiranës me 29.000 euro në ditë. Pa llogarit dursin, pa llogarit kompanitë që hedhin dhëra. Do merrem emision natës. Pa llogarit dhe gjithë kompanitë të tjera që bëjnë transport. Jo, si merren njerëzit e inceneratorëve se thuaj lidhjen. Si? Ju a them unë, ju a them unë. Si merret? Është shumë e kollajshme. Duke bërë këto gjëra të tilla, që i çojnë nëpërmjet një kompanie. Pra e dit ke që si kushe bënë. Kush, kush. Kush po pëse nuk i thua fix? Po pëse ti them tu, do t'i qenë në SPAK një, pas do vi t'ju afetu. Po me qenë si e këtu. Si që bëra për inceneratorët. Me qenë si e këtu. Ju aqova në SPAK. Mosta hapim atë temë se... Jo, si që bëra për inceneratorët. Po se bëre në SPAK dhe pastaj i ndore në televizion. Sepse ne kemi një metod që marim dhe i bëjmë pisë të gjithë. U shqyqyr zote jam sume me këtë metodologi. Në SPAK ju jeni që është vërtetë. Unë nuk kam bërë asnjë ripis përveç inceneratorit. Jo, flas politikisht, për të bërë pis, ju jeni femurtar, jeni në rend, jeni këtu në top listë. Në 30 vjet politikë shqiptare, e vetmja politikane që ka marrë një çështje dhe ka vu emër mbi emër, aci Datlindi është Monika Kryemadhe edhe me emër. Dhe sot janë 30 veta dhe kërkojnë prap dhe si politikane dhe prap kërkojnë talent. Jenë ndër ato, cilat i ke vënë emër pa fol institucionet. Ju ke vënë emër. Kujt i kanë vënë? I ke vënë akuzë, ke marrë vendim për të, sepse nuk, mos harro dhe i gjë, se fakti që, ja, që ti është korrekte, fakti, një një sekund, fakti që sot është në burg dikush, fakti që është në burg sot dikush, që e keni pas kolegë, e keni pas ministrë tuaj, nuk do me thënë se është fajtorë, e dashur, më falë, falë. Po jesë po shtë një gjë, për lërëve se jam suar ma zhjonë, po, jam suar unë më jo, jam suar për gjonë, po, më dëgjoj sekond. Ja, çfarë tha? Edhe këtu, në këto minuta, ja çfarë tha se ishit korrekte. E dyta, ju ishit korrekte se tha ai tjetri është burr. Pra që si denigroni një person i cili vërtet është burr, po s'është fajtor. S'është fajtor akoma. Është në burg. Ja ke bën ti, e ke marr vendimin ti. Është në burg sepse faturat ta çojnë ta kallëzojnë. Ose sepse është në burg e di gjithë. S'ke nevojë na thuash. Ore zotri po të. Çështja është, a është fajtor apo jo? Erion Veliaj pse si bën pa di Monika Kryemadhi për kallëzim të rreth. Ore po flas për korreksi politike. Sepse sa po ti po tundje, offshore i Tiranës. Tani po tundje flamurin e korreksisë. Po nëse do bësh zhurmusin. Po jo mos zhurmus, se ke gjysor duhet fal. Duhet mbaj fjalim. Po ti për mua do flas, sepse do flasësh ti për mua. Po jo mor ti s'po fal. Unë kam marr për foli çështje. Unë kam marrë për foli qështje. Jo ti do flasësh. Tani po mbani fjalim që e kemi konsumuar. Ti çfarë ka ardhur? Ej, zotrin, nëse ti ke asnjë analist, do flasësh janë. Po çkemo se si ti ka marrë vonë, si ti si ka marrë vonë. Nuk të konsideroj fare ty se kam punën me Erion Veliajin. Nuk kam punë. Po vazhdo me këtë dush ti. Tani mos bësh fjalë fevziu se s'ka marrë për ty. Tani mos bësh muzikë. Unë më ka thirrë fevziu dhe po flet për gjë jashtë teme. Nëse Erion Veliaj, i inceneratori, kanë probleme me Monika Kryemadhin, ti bëjnë kallëzim për paditë rreth. Kështu është, mbetemi këtu një herë te kjo kërkesë. Po kjo pra. Po më vjen se Erion Veliaj me inceneratorin e kemi bërë bëjmë. Po inceneratori është furnizues i pagesave, mos kush i paguan ato? Po kush pra ka emër? Kto falsifikime, kush i paguan? Kush i paguan këto? Kush i paguan? Si, po këto channel-i kush e paguan zotri? Ai keni zgjidhur? Channel-i ka pasqyra, po tani çon pse me qiri, ka çon pasqyrat edhe ta kontrollojnë. Ku i çon pasqyrat? Po tatimet do kujtë ku çon pasqyrat? Jo, më tatimet i çon ke Irfani të Beliu. Po shiçi kujtohen tani. Jo, jo, ti çon tatimet çon bilancën do të them, jo se çon kontrollojnë tatimet. Tatimet i çon, tatimet i çon ke biznese që janë kundër Erion Veliajt. Tatimet i çon ke biznese që presin me top channel zgjidhe në gjyq. Ne po flasim tani për çështje. Po shiçi çuditshme që kujtohen për top channel vetëm kur dalin akuza. Pse s'u kujtuat përpara zonja Kryemadhi? Pse s'u kujtuat përpara top channel? Pse kujtohen pikërisht momentin kur ka ca fakte që publikohen? Për çfarë? Pse godisni ato që nxjerr faktet? Pra ju merrni me fakte, çfarë keni me Top Channel? Po zotri Top Channel do e padisë. Po shkeni me Top Channel. Po pse? Po ti vesh vetë Top Channel në offshore aty. Jo, fal fal. Ora, se lutem, se po flasim për gjë. A do më dëgjosh me kujdes për një moment? Top Channel në Amerikë. A ka mundësi që të thosh? Edhe të më dëgjosh me kujdes se s'po dëgjon. Unë jam shumë. Po ti do të bësh shumë, ti do të dëgjoj ti. Jo, jo, unë po ta kërkoj. Unë po të lutem të dëgjosh, ose ke mundësi për gjuhë. Jo, jo. Edhe një herë të thuash për Top Channel që ka shpifur për këto tre dokumenta, është një gjë. Të thuash që Top Channel tashmë me
që dolin këto fakte, e financokan ata, e financokan këta, nuk paguan taksa, nuk paguan tatime, sepse u kujtove sot ti për Top Channel, për gjerë se dolin të tre, janë gjëra ndryshme. E para herë, dy gjëra. Lorenz, një sekond. Pra, pyetja është, pse kujtohesh pikërisht për veprim të... Jo, po të bëj pyetje. Pse kujtohesh pikërisht për veprimtarinë e një institucioni kombëtar mediatik? Si Top Channel, pikërisht momentin kur dalin tre dokumenta. Kjo është pyetja. Pse u kujtove tani? Kjo është pyetja? Po, kjo është. Do flasësh më? Jo, të bëre, po tash do flasësh më. Se e ke bërë si ju bëga se që... Nëse Feziu në atë që ne kemi ardhë për të dhënë llogari para te, kjo është histori tjetër, po ne kemi ardhë për debat, besoj. Ne kemi ardhë për debat. Po pra po mbarohet. Po mirë, po ky s'to lë. Do të them, mbaroj tani, do vazhdoj. Të pyetim që të bëri, pyet. Tani, e para herë nuk t'jap llogari ty. E dyta po të them dy gjëra. Po tani këtu mos fol. E dyta dy gjëra që ti kesh të qarta. Edhe ti, edhe Partia Socialiste, edhe Rion Velia, edhe Mjafti, edhe Mirel Mërtiri me inceneratorët. Po Mjafti ishte një ka kjo? Normal që ty nuk të pëlqen zotri, se ti ke konflikt interesi me inceneratorët. Unë? Po. Po, ja. Sepse ti ke qenë inspektor i lartë mjedisit në lidhje me inceneratorët. Edhe për transfertat, po po, edhe për transfertat financiare. Kur ke qenë sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, ke qenë po, i ke dhe gjithë gjërat atje dhe ja ke aty. Dhe ti ke konflikt interesi dhe ti për inceneratorët mbylle se ti ke problem. Ti për veten tonë. Çfarë ke bërë ti me inceneratorin? Ti ke problem, kështu që për çështjen e inceneratorit. Kemi ardhur për faturat e kësaj del del sekretari për gjithë turizmin. Tani e para, e dyta. Çështja e Mirel Mërtirit. Çështja e Mirel Mërtirit. Po çfarë them me këtë? Se cila ka lidhje me Mirel Mërtirit? Nuk po flas për ty tani, po flas për Top Channel. Po çfarë do të thoj me këtë që sekretari për gjithë? Po mos fol, ke qenë sekretari për gjithë. Po si mor bol, a fole për mua? Mbas Alçi Blakos ke qenë sekretari për gjithë? Po, ata kam qenë sekretari për gjithë. Ka vazhdon gjithë. Ministrisë Arsimit. Vazhdon gjithë. Keni gjë aty. Kaq, i lidhur atë me inceneratorët. Keni gjë me inceneratorët. Ora ke arsimi. Prandaj piramida e inceneratorit është shumë e madhe. Deshet vije ri këtu tani dhe merrem me të punë. Ha, edhe do të godit rënd, ë? Dhe me ndonë se më godi dhe rëndë. Mos u nxef dhe ti tani. Mos u nxef, po më qudi se qarë një dhe shumë. Ruje që cilë. Pyetja. E dyta, lidhjet e inceneratorit me televizionin Top Channel fillojnë që me bizneset e falimentuara të familjes në fjalë, që ka qenë ish pronare, dhe vazhdojnë me radhë të tjera që janë të lidhura përsëri nga inceneratorit, sepse janë faturat financiare, transakcionet financiare dhe pagesat që janë bërë për mediat në mënyrë të ndryshme. Ju e dini shumë mirë zoti Fevziu se keni komshi edhe disa që kanë vila aty rreth e qashtë pistënde, që kanë blerë për truallë dhe kanë dërku vila. Se më komshit shkoj pysun kë kam komshit. Pra, e di, jo komshit do t'i dishti, se komshit duhet më mirë, se komshit në ke komshit të kontrolon kush hyn e kush del. Po që duhet më le kontrolon? Që faturat financiare dhe transakcionet financiare të inceneratorit, ne i kemi sepse janë 6.231 flet financiare, pra evazioni fiskal i gjithë kompanive të inceneratorve, të cilat i ka spaku dhe prokuroria. Tani, këto tre fletë, unë normal që e shqetësojnë shumë, edhe Edi Ramën, edhe Rion Velin, sepse vetëmja gjë që dëmton në imazh Rion Velin sot, në marrëdhënie me qytetarët, është çështja e inceneratorit, sepse platforma e Belind Këlliçit është shumë e qartë, paratë që paguajnë inceneratorët, mërë zotri, do t'i çojmë ke transporti publik falas.